Profesori amerikan Eduard Joseph, një ndër mbështetësit e palëkundur ndërkombëtar të pavarësisë së Kosovës, gjatë një interviste shprehur se marrëveshja e Brukselit dhe Orit janë ligjërisht obliguese dhe aty ku ka përfitime shumë të rëndësishme për Kosovën, që është dëmtuar rënd nga statusi quo, për të cilit përfiton vetëm Serbia. Duke folur për nenin 7 të marrëveshjes që përmban vetëm menaxhim për komunitetin serb në Kosovë, ajo shpreh se ky nen kërkon që Kosova të nisë menjëherë asociacionin. Shëbaja insiston që vetë menaxhimi apo asociacionin të jetë strikt në përputhje me kushtetutën e Kosovës dhe jo pengesë në ndonjë formë për funksionalitetin e saj. Teksa partitë opozitare në Kosovë dolën kundër kryeministrit me rastin e arritjes së një marrëveshje me Serbinë në Ohër me 18 mars. Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, e cila drejtohet nga Ramush Haradinaj, i doli për krah Albin Kurtit, edhe pse jo larga i e quan të këtë të fundit mashtrues. Lidhur me këtë, analisti politik Faton Mehmeti thotë se kjo afërsi e Kurtit me Haradinaj mund të shihet si sinjali një koalicioni në të ardhmen mes vetëvendosjes dhe Aleancës për Ardhmërinë. Vetëvendosja po e sheh si joker AAK-n në zgjedhjet e ardhshme nëse do të arrijë vetme të fitojë ato. Kurse partia Haradinaj është e lodhur pa pushtet dhe po vjen vërdall në kërkim të strehjes së pushtetit, tha Mehmeti. Presidenti Serbis Aleksandar Vučić në paraqitjen e fundit për një televizion serb është marrë dhe me kritikuesit e tij politik në vend, disa prej të cilve e kanë quajtur atë të çmendur. A doni t'ju a shpjegoj pse jam i çmendur? Pyeti Vučić duke theksuar se kjo ndodh për shkak se askush përveç tij nuk mund t'i përballoj sulmet dhe presionet e ndërkombëtarve. Askush nuk do ta duronte këtë presion, deklaroi presidenti serb, duke u ndalur te deklaratat e kryetarit Partisë Popullore Vuk Jeremić, i cili e quajti atë të çmendur, edhe më të çmendur se sa Slobodan Milošević. Këtë e thot një njeri që është kundër çdo nisme europiane dhe të BE-s, një njeri që shpreson të marrë votat e patriotëve, teksa të gjithë e din se çfarë ai ka bërë, theksoi Vučić. Presidenti Serbis në një intervist për televizionin serb TV Pink ka thënë se shërbimet inteligente të shqiptarve në Kosovë po punojnë seriozisht, duke depërtuar edhe në veri. Prandaj shtoi se shërbimet inteligente të Serbis kanë punë përfshirë edhe Kosovën. Shërbimet tona duhet përfshirë në kundër zbulim dhe inteligenca tje, theksoi Vučić. Si pas pretendimeve të ti, inteligenca kosovare po bën punë serioze, sidomos me infiltrimet, duke shtuar se ata po tentojnë të depërtojnë edhe në veri, duke bler njerëz para së gjithash në Leposavić dhe Zubin Potok. Vučić ka folur dhe për urdhër arrestin ndaj presidentit rus Vladimir Putin nga gjykata ndërkombëtare penale, çështje për të cilën ai tha se është një vendim i keq politik për ata që e morën dhe ata që mendojnë se janë afër fitores së luftës në Ukrainë.